ku jemi drejtuar tani në studio për të folur pak për të bërë për t'i dhënë një tis serioziteti programit të mëngjes, por edhe një në shenjë respekti ndaj të gjitha atyre shpirtrave që kanë vuajtur në ditët e vështira të regjimit komunist, që mbase ende nuk gjen paqe, për shkak se mbase ende duhet shumë punë për t'u bërë dhe duhet që të gjithë jemi nga pak më shumë të angazhuar që të zbardhet çdo moment i vështirë që e ka shoqëruar Shqipërinë gjatë ditëve të regjimit komunist. Dhe ne të dielën, ndërsa shumica ishin duke pushuar dhe me drejt ishin ditët e pushimit, në Spaç zhvilloi një ceremoni shumë e veçantë. Pra, ajo që përkujtonte revoltën, 50 vjetorin e revoltës në burgun e Spaçit të 21 maj të vitit 1973, ku si pasu e kësaj revolte, 4 persona u pushkatuan. Tani, ne do t'ja u shpjegojmë pak në mënyrë kronologjike, atë që ka ndodhur pikërisht në burgun e Spaçit gjatë tyre ditëve me Admirina Peçin, kuratoren e një ekspozite, që është shfaqur pikërisht në Spaç të dielën. Aty ka pasur dhe aktivitete tjera, por për këtë ekspozitë do të flasim pak në detaj. Admirina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Mersi u gjeta. Kënaqësi. Dhe në fakt ne po fillonim të shikonim një përmbledhje të kësaj kronologjie që siç tham, pra ju e keni shpjeguar dhe keni treguar nëpërmjet skicave, duke filluar ndoshta që në një hartë të parë që keni bërë, pra të parë nga lart të këtij burgu, vendosur edhe vendosja e tij natyrisht me gjithë kapanonet dhe gjithçka tjetër që e rrethonte. Pra shumë mund të ishte ose do të ishte apo ka qenë i parë nga larg burgu i Spaçit apo jo? Po. Duke ditur dhe në fakt është humbje e madhe për historinë që nuk kemi shumë imazhe, filmime për jetën që zhvillohej në këto kampe burgje, por në burgjet e mbyllura. Menduam që të paktën për Spaçin të bënim këtë projekt që ta vizualizonim jetën që ka rrjedhur atje nga viti 1968 kur u ha burgu i Spaçit dhe deri në 90-ën kur u mbyll. Harta e parë tregon imazhin e parë, pra kur kampi u ndërtua për Spaçin në viti 1968 dhe kampi ka ndryshuar fizionomi deri në fund. Ndër vite, po. Po, sepse në fillim ishin të gjitha godinat ishin tip barakash, një katshe me një material politik quanin ata. Sa herë frynte erë, futej era brenda. Ne kujtojmë që është një zonë ku bën shumë ftohtë, shumë ftohtë, është një zonë që është terren malor, terren i mbyllur rreth e qark me male. Do të thënë ishte si zgjedhur qëllimisht aty. Pse pra, pse u zgjodh qëllimisht aty për të mbajtur distancuar këta burgosur që ishin kryesisht burgosur politik apo? Ishin pjesa dërmuese e tyre, pra pjesa e madhe e tyre ishin të burgosur politik edhe ky ishte një vend përveç se ishte i izoluar, aty afër ishin dy minera me një mineral shumë të çmuar si bakri dhe piriti që ishin për regjimin Po do të flasim dhe shpëtimi financiar. Si shfrytëzoheshin ata. Mirë, ecim tek skica e dytë. Admira, të lutem, ecim pak me ritëm. Po, patjetër. Në këto 10 minuta që na kanë mbetur, këto 40 skica ne i kalojmë shpejt e shpejt. Skica e dytë tregon një panje të brendshme të fjetoreve. Fjetoret ishin kryesisht me shtretër të kësaj natyre në formë uje, por kishte edhe në formë lëje. Ishin me shkallë druri ku ata ngjiteshin, dy shekët nuk kishin ndarje me njëri tjetrin, pra vinin rresht. Edhe në një dhomë duhet theksuar sipas viteve, se varet se çfarë fluksi kishte me të burgosur, po në një dhomë mund të ishin edhe 50 burgosur, nga 35 deri në 50 burgosur, që mund të flinin atë. Pra, mund të imagjinoni si një puti sardelesh. Kjo skicë pa tregon pikërisht mënyrën si flinin këta burgosur. Ecim më tej. Tjetra është pamja e banjave, e cila ishte e gjitha, pra, edhe WC-t, edhe dushet, edhe pjesa e lavamanëve ishte e njëjta dhe ajo që bie në sy ishin se të gjitha aty mungon dhe plotësisht intimiteti, ishin të hapura. Edhe ana e dusheve dhe ana e WC-ve, po ashtu edhe ata që shkonin, kalonin korridor. Dhe shohin dhe gardianët që kontrollonin dhe duhet, po, dhe duhet mendoni që aty mund të ishin njëkohësisht edhe 35 veta, pra siç ishte dhoma komplet një dhomë që mund të kishte zbritur në të njëjtën kohë për prioritetet e mëngjesit. Por e tillë ishte, pra ishte mungesë plot intimiteti. Edhe dushet gjithashtu. Dushet po ashtu, pastaj pjesa e dusheve ishin me ujë ftohtë. Pse? Sepse aty nuk kishte ujë të ngrohtë dhe shumica e të burgosurve i ngrohnin ujin me kazanët që mund me mjete rrethanore. Jashtë në porobore. Pjesa tjetër pastaj janë. Se sa herë kishin të drejtë lashin ose të kryenin dush dhe të nuk është se kam në të dhënë shumë të saktë, por që nuk me sa di unë nuk ishte me grafik. Në mëngjes, çdo mëngjes rituali tyre cili ishte? Në mëngjes ishte zgjoheshin dhe prandaj
kemi vënë në këtë renditje. Pra zgjoheshin, shkonin në tualet, ata kryenin nevojat personale. Këtu jemi akoma në mëngjes. Kjo skicë është akoma skica pjesës mëngjesit, pra. Po, pra janë rritet e pastrimit që shkonin në dush, pastaj shkonin drejt menzës ku merrin ushqimin. Menza, kjo është një pamje pak a shumë e viteve 70, sipas dëshmive që kemi marrë ne, ku ata merrnin me ato pjatat që ishin aty, tasat, çka kishin. Mëngjesi kam përshtypjen ishte në orën 6. Mëngjesi ishte në orën 6, deri në 6:30 ata duhet ishin për gati për tu nisur, sepse nga kampi deri në miniera duhet të paktën 30 minuta, sepse ishin disa zona edhe një nga zonat ishte pak edhe më larg. Pra në 6:30 ata duhet nisëshin për miniera. Për miniera, pra futeshin në tok. Po mëngjesi kam thënë do të ketë qenë i varfër në ushqim. Ishte i varfër. Do të thënë ata ritmi ishte i ndarë në i ditës. Këtyre ishte i ndarë në 3 turne, pra sipas turneve që ata punonin. Dhe turni i parë niste në 6, edhe kthehej në orën, mbaronte në orën 3 mbasdite, dhe ata ktheheshin në kamp rreth orës 4. Tani turni i parë hante në mëngjes supë, sepse supa kishte pak mish, të paktën sipas normave që ata kishin, pa që të kishin pak fuqi për të punuar gjatë ditës. Dreka pastaj ishte prapë një supë me perime dhe e shoqëruar me oriz ose me pak makarona. Ka ishte çaj dhe djathë. Kjo ishte menuja ditore. Në norm kishin 900 gram bukë në ditë dhe 40 gram mish, sipas dëshmive nuk merrej pothuajse në raste shumë të rralla. Pra dieta ishte shumë e varfër dhe ata plotësonin me ushqime që i merrnin nga familja. Mos mendosh që bonin punë në minierë, punë. Po, kjo pamje tregon dy pamje të kuzhinës private apo ku ata ushqeheshin për tokë. Në vitet e para nuk kishte mens ku ata mund të hanin, ushqeheshin ku mundeshin. Pra menin ata ushqimin dhe hanin. Menca, kjo kuzhina private funksiononte me ushqime që sillin familjarët. Pra ishte një kthim ku ata kishin me cagur, me kamje, kishin të drejtë familjarët të kishin disa kishin të drejtë, ishin disa norma që ata caktonin sa kilogram në muaj mund t'i çonin këtyre dhe kryesisht ushqime të tata, por që ata mund t'i gatuanin vet aty. Me këto ata plotësonin disi norma sepse ishte pa mundur që ata të jetonin mirë me çka ushqeheshin aty, sepse puna ishte shumë e rëndë, mineralet ishin helmuese, ku ata punonin, pra kishte shumë probleme të tjera. Skica tjetër, është apeli. Apeli është në fillim, është dy faza, pra dhe ne kemi vënë përballë, kjo është faza fillestare, ku nuk ishte taraca që u bë më vonë, ata e bënin apelin në shesh mes barakave, kur ishe me një katë. Apeli bëheshën tarac? Më vonë pastaj, mbi banjot, ku ata shkonin në mëgjes, u bë një tarac edhe aty, me dy palë shkallat të ngjiteshin, dhe pjesa tjetër është kjo, ku ata bënin apelin. Apeli bëj, po thuaj se ose në mëngjes ose mbas ditë kur ata ktheheshin, sepse numrimi bëhej edhe mbas ditës, sepse ato kishin merak mos harratiseshin. Ata sot e aksesueshme aktiviteti që u zhvillua të dielën. Pjesa e banjeve është e shkatruar komplet. Është rënuar sot aty e plot, ndoshta si mas imazheve që ne kemi edhe sot është fjetori ajo godina 3-4 ku ata flinin. Edhe disa ambiente të tjera, kurse taraca nuk ekziston, ishte e shkatruar, vetëm disa rënoja janë. Momenti tjetër është Kovaçi, ne kemi quajtur këtë alati të burgosurve sepse edhe ishte në gjithë kujtimet e këtyre ishte një burr shumë interesant, dhe njëri i mirë dhe ai ndihmonte sepse ai ishte ai që ju përgatiste veglat e punës, pra me veglat që ky ju do s'do, ato do duhet që të kishin një. Jo, ishte burgosur dhe ai kryente procesin e kovaçanës. Pastaj janë ambientet e veshjeve para se të nisëshin për në miniera. Ata kishte një magazin ku kishin veshje. Pra dëshmive, admiral, kujtojmë edhe një herë dëshmive. Pra të gjitha skicat ne i kemi ndërtuar sipas dëshmive të burgosurve. Kjo është e rëndësishme. Dhe prandaj kanë vërtet çdo detyrë dhe për çdo detaj, pra si ishte kapela, si ishte xhaketa, a ishin çfarë materiali ishin pambuk apo të gjitha këto detaje ne kemi mbledhur nga të burgosurit se pa e pasur të qartë në imtësi nuk mund ta bësh, nuk mund ta kthesh në imazh një. Dhe me sa kemi parë nga reagimet është bërë punë shumë e mirë nga artisti Aina Elezi. Falenderojmë për punën që ka bërë. Pastaj është nisja. Kjo është vajtja në minier. Nisja për në minier, pastaj është hyrja në minier, mbas kësaj, dhe vijon gjithë procesi i punës për një turn, pra për turnin e parë, për shembull. Kam përshtypjen tani se kota them se sa të vështira ishin kushtet në minier. Kushtet ishin të tmerrshme, sidomos në galeritë e piritit. Piriti është një material që mirë është ta tregojmë në formë rëre, është acide dhe pikonte acid gjithë minierat.
temperaturat shkonin deri në 50 gradë. 50 gradë, se nën toka është shumë nxehtë. Celsius dhe acide shkrieshin shinat, vagonet shpesh dilin nga shina nga që shkatroheshin nga acidi, mund duhet i ngarkonin për së dyti. Pra ishte një punë tmerrësish dhe pastaj kur flasim për norma do të kuptoni se çfarë pune titanike bëhej prej tyre. Pra, do të shohim edhe një përmbledhje të punës së minier, po. Ktu është momenti ku ata mbushin një vagon me pirit dhe norma për të mbushur, normat ishin 7 vagon, piriti ishte një mineral shumë më i rëndë se sa bakri dhe sipas për llogaritjeve të burgosurve ata mund mbushnin me forcën e krave me lopat deri në 12 ton. 12 ton. Po, për të, për normën e një dite, brenda një norme ditore. Grupi ishin 2 vagonist, pra 2 që mbushnin vagonet dhe i dërgonin për t'i shkarkuar dhe një tjetër që bënte hapte vrimat në për turnin që vinte më vonë. Ky është shtyrja e vagonave drejt ambienteve të jashtme, po manualisht distancat ishin mbi 1 kilometër, pra ku merrnin vagonin e shtynin me krah dhe e çonin drejt daljes. Ky është një moment kur një burgosur me forcën e krave duhet ta ngrinte vet vagonin, sepse ndodhte shpesh që ju derdhesh. Dhe të ngrije edhe një herë vagonin vet. Pra një shkocim fizik, le ta themi, jashtëzakonshëm. Dhe gjithë këto detaje janë marrë për të treguar pak a shumë për t'i prekur gjithë mundimet që ata kishin gjatë procesit punës. Fundi i këtij procesi pra ishte hedhja mineralit në Trimozhë, atje ku ishte një mekanizëm ku i merrnin më vonë kamionët dhe largonin mineralin nga minjera. Pasi largohej gjithë minerali, pra mbasi ishte pastruar vendi që ishte shembur me eksploziv në fillim të turnit ku ata shkonin e gjenin gati pra terrenin vetëm për ta mbushur mineralin dhe për të pastruar terrenin. Pasi pastroi terrenin ata e veshnin komplet hapësirën me armatur, ishin për i druri dhe ky ishte një proces shumë i vështirë sepse ata e bënin vetë me forcën me duar, pra prisnin ato pjesët e drurit edhe i vendosnin dhe vishej komplet me armatur druri. Fundi, procesi i fundit ishte shpimi i vrimave të reja që do vinin të plastin mineral për turnin tjetër dhe pastaj ishte largimi nga kampi fundi turnit. Fundi turnit ishte në orën 3 mbasdite dhe më njëherë sapo këto largoheshin dorëzonin. Pra në orën 7 të kemi deri në orën 3 ata qëndronin në tokë. Turnit ishin 8 orash, po dhe nga ora 7 deri në 3 ata nuk kishin të drejtë as të ndalonin, as të pushonin, as të hanin, as domethënë edhe drekën ata hanin mbas ktheheshin në kamp në 4:30-5. Dhe ktheheshin në kamp, pra, shohim dhe njerëz të sfilitur, të lodhur mbas shumë ndjenja. Tani këtu është një moment i aksidenteve. Aksidenteve. Se përveç kësaj rituali të ditës, ne kemi trajtuar dhe disa tema që ndodhin aty. Aksidentet ndodhin shpesh me njerëz, sidomos tek këto zonat e piritit që ishin më të paqëndrueshme dhe edhe nga kushtet. Kushtet ishin shumë vështira, do më thënë në minier, ishin të amortizuara, nuk kishte investime nga regjimi për t'i vajtë. Kanë humbur jetën njerëz, si pas të dënave? Kishte shumë raste që humbin jetën minier, do më thënë në çdo dëshmi që unë kam marrë se cili ka nga një në kujtesën e vetë raste me shok që kanë pasur të afërt, që kanë humbur jetën. Mua ky moment që do t'rregosh tani më ka ngelur në mendje në mënyrë të veçantë, pra mësimi i gjuhëve tuaja. Hajde imagjinoje ti, këta njerëz që punonin në kushte sfilitse, të pa ushqyer në minier gjithë ditën dhe ama në fshtetësi gjenin momentin për të mësuar me njëri tjetrin gjuhët e huaja. Ai ishte ndoshta momenti më i vërtetë i tyre në atë jetën që do të thonë veçoj, ata ishin intelektual, nuk janë. Po, ke shumë drejt, duhet të kuptoj. Pjesa kryesore e tyre ishin intelektual, ishin artistë, ishin shkrimtar, ishin inxhinier, pra ishin njerëz të shkolluar. Pra, për shkak të gjendjes politike ishin aty. Dhe e bukura ishte se edhe të rinj që shkonin për shembull që ishin dënuar se mos vitet mbrapa kryesisht për agitacion e propagandë, gjetën aty njerëz të shkolluar në perëndim dhe prej tyre morën mësime që ndoshta në fakultetet jashtë ku shkonin prindrit tan nuk ishte kjo kulturë, nuk ishte kjo qasje perëndimore. Pastaj ishte edhe leximi detyruar. Domethënë këto shkojnë pak në si në kundra pedant me njëra tjetrën, sepse domethënë përveç kësaj propaganda bën të punën e vet, pra bëj leximi detyruar, i shtypi ti veprave të Enver Hoxhës, të partisë etj. Etj. Një fenomen ishte problem i spionimit pra në qeli. Domethënë për të mbajtur në vëzhgim të rreb gjithmonë këta kishte gjithmonë në çdo dhomë ku ishte sidomos të tipat intelektualet që ishin pak më rebel, kishin gjithmonë dikë që i përgjonte. Dhe ky moment është për këtë fenomen.
Takimi me familjen është një skicë tjetër, është një nga momentet prekse në të jetës tyre dhe në gjitha rrëfimet që ne marrim ata tregojnë si një nga momentet më emocionale që ata kishin ato katër muret e të mërshme. Një pjesë mos gaboj edhe braktiseshin nga familja për arsye që janë deri diku të lexueshme edhe të kuptueshme. Kishte disa raste për shembull që qëndronin për këtë pranë familjarët që kishin divorce, që kishin por ai shpoq çe zinxhir se regjimi pastaj do i dënonte në heshtje edhe familjarët e tyre. Merrej sigurisht që merrej me familjen sepse donte që të dobësonte sa më shumë ata, sa ata ishin mbështetje morale përveç se mbështetje me ushqime, me veshje, me gjëra që ata kishin nevojë, siç e treguan, pra kishin nevojë për ushqim. Skica radhës është infermieria që lidhet pak a shumë me aksidentet e shumta që ndodhin atje, por dhe me sëmundjet që shfaqeshin për burgosurit. Infermieria ishte një dhomë e vogël me tetë shtretër dhe shpesh nuk i mbulonte nevojat që kishin në kamp, por që merrin një ndihmë minimale, do themi. Dhe por ekzistonte një tjetër, një fenomen tjetër ishte fenomeni i ridënimeve dhe ne kemi bërë me një skicë se si ata ridënoheshin në mënyrë qesharake me ca procese sjelljeve, sjelljes së jo të mirë ose qëndrimeve që ishin mbajtur në shumicën e rasteve shumë të burgosur që ata regjimi i cilësonte të rrezikshëm merrnin ridënime, pra donin t'i mbanin me pahir në burg, edhe pasi ata mbaronin, bile kishte raste që edhe mbasi kishin marrë çantën dhe kishin dalë te dera I thonin jeni arrestuar, në emër të popullit jeni arrestuar, dhe e merrnin dhe ridënonin pra. Në shumicën e rasteve akuza e ridënimeve ishte agitacion e propagandë. Pra ti në dhomë ke folur kundër regjimit, ke bërë propagandë kundër regjimit. Dyqani i kampit, ky është interesant në fakt, nuk e di sa kohë kemi, shpejt e shpejt do të tregoj diçka për këtë. Dyqani kishte mjetet, pak mjetet kancelarike dhe ushqime, pra sheqero, riz, vaj, të cilat ata i blinin dhe plotësonin disia të dietën ushqimore. Si blinin, se ky është interesant, ata nuk mbanin para, nuk kishin para fizike, por nga puna në minirë aty u shënoheshin ditë pune, pra të ardhura. Dhe këto të ardhura nuk kishin para në dorë, por shënoheshin në një regjistër dhe kur këta shkonin për të blerë diçka ju zbritej nga financiarët. Kam një propozim. Meqense ne kemi të dy të ftuar të tjerë, Jonila Godole dhe Ergys Mërtiri, nëse nuk të pengojmë mund të qëndrosh me ne pak në studio. Edhe mbase edhe plotësojmë edhe pjesën e mbetur e plotësojmë bashkë me dy miq tan. Ja ku jemi të rikthyer tani në studio për ju mbajtëm pak pezull, temi pak në dhe ta quajm një lloj suspanse për pjesën tjetër të historisë burgut të Spaçit përmes skicave, por do ta aktualizojmë tani tërësisht ngjarjen për të treguar se si u përkujtua vetëm pak orë më parë pra të dielën, ajo që ka ndodhur 50 vite më parë. Dhe kush më mirë se Jonila Godore nga Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë mund të na ndihmojë. Jonila, mirëmëngjes. Mirë se na bashkohesh. Mirëmëngjes Jonila. Në fakt ne jemi futur në atmosferë sepse Admirina na tregoi dhe na shpjegoi me shumë detaj gjithçka kronologjinë e ngjarjeve dhe të jetës atje dhe për ata që ndoshta mund të dëgjojnë për herë të parë është mirë që ti dëgjojnë dhe ti kuptojnë me vëmendje, por nëse flasim për këtë 50 vjetor, ku le të kujtojmë për herë të parë shpaloset një flamur shqiptar, për atë kohë flasim gjithmonë pa yllin dhe pa ato simbolet e komunizmit, pra një guxim që deri më atëherë askush nuk e kishte patur apo jo. Po, është e vërtet. Në fakt edhe unë historinë e plotë kam marrë vesh vetëm pak vite më parë gjatë bisedës me Gjet Kadelin, një ndërisht burgosurit e Spaçit, edhe më duket që ishte edhe personi i cili dha idenë për ta kthyer revoltën që ishte krijuar, paknajsinë që ishte krijuar aty për ta kthyer, për t'i dhënë motive politike me ngritjen e një flamuri pa yll. Dhe interesante ishte se ku u gjet flamuri. Sipas tij, duke qenë që nuk kishin flamur aty, ju e merrni me mend, njëri prej të burgosurve kishte një copë të kuqe që kishte qenë si një lloj batanie hall që po them nëna familjarët e tij e kishin sjell dhe e prem për gjysëm atë batanien, morën copën e kuqe, pra si ishte me krejt rastësisht me një copë të kuqe, e prenë atë copën dhe natën e parë, se kjo është interesante, në fillim e ngritën ashtu si që ishte copë e kuqe sipër nga ana simbolike, e tërhoqën pastaj prap poshtë në mëngjes dhe dikush që jepe pak më shumë për vizatim, le ta themi për pikturë, bëri një skicim duke gjetur aty bojë të zezë, bëri një skicim
të Shqiponjës që ishte. Në atë moment pra kemi kthimin e revoltës politike, e revoltës në një revolt politike, a? Pra nga një revolt që tani, për të ndihmuar Falzefin edhe për kushtet e vështira. Gjet Kadeli u ngjit pra në Taraz, pra gjeti ju shkëput nga duart, le të themi, gjeta kishte idenë për kurse njëri nga burgosurit më pas. Po, dikush tjetër u ngjit në Taraz, dikush tjetër e pikturoi, dikush tjetër ruajti, pra ishte roja aty që të mos vinin pra po themi gardianët, pra ishte një punë në grup. Këtu po shohim tani te pamjet filmike. Po, ishte dramatizimi që është bër apo jo, ndoshta dashur këtë të plot pak. Po, pas kena nga dramatizimi i gjimnazit, pra me nxënësit e gjimnazit të Rrëshenit, me të cilët ne si Institut për Demokraci, Media dhe Kulturë kemi punuar vazhdimisht në aktivitetet të tjera, por jo në një dramatizim të tillë. Të them të vërtetën, kam ngelur si gjithë të tjerët aty, të mrekulluar nga puna e atyre djemve të rinj, të cilët morën pjesë aty dhe besoj që të paktën grupi i tyre, ky grupi i gjimnazistëve të Rrëshenit, datën 21 maj, që është dita përkujtimore e revoltës së Spaçit, një ditë që ndresë nuk do ta harrojë. Po mirë. Të tjerët besoj nuk e njohin në gjithë Shqipërinë, unë e kam testuar nga do që kam shkuar datën 21 maj revoltën e Spaçit. Është një datë që nuk njihet, ne kërkuam shumë fort, kemi që nga janari që punoj me grupin e punës, jemi shumë shoqata institucione publike, jo publike, po të më shoqata të përndjekur politikë që jemi bërë bashkë, si rallë në një herë, si një grupi fort presioni, që ta kthenim datën 21 maj në një ditë kujtese, për fat keq deri më sot, shkresa jonë ka ngelur pa përgjigje dhe besoj është në zyrën e kryeministrit, të shpresojmë që do të kthehet së shpejti. Ja, sa kemi në plan të të pyesim dhe për këtë Jonila, po vetëm një çast, pse është e rëndësishme në kundërshtrimin tënd si studiuese e këtyre krimeve të komunizmit, kjo revolt, çfarë shkaktoi tek regjimi komunist, çfarë mesazhi donte të jepte ajo? Kujt i dha kufrymzoi kjo revolt e këtyre katër personave të cilët kujtojmë që u pushkatuan më pas? Pra na trego pak këtë itinerarin e ngjarjeve nga revolta, çfarë shkaktoi ajo dhe si u zhvilluan ngjarjet më pas në burg, le të themi. Nuk është aq se çfarë i bëri regjimit, normalisht i tregoi regjimit që ka disa njerëz përpos, po themi, represionit, burgosjes, ekzekutimit, dhunimit, çfarëdo që të bësh, ka rezistencë dhe ka qëndres. Dhe mos harojmë, ishte viti 73, regjimi ishte vendosur, diktatura ishte vendosur, ishte në pjesën e saj sapo ishte ndarë me Bashkimin Sovjetik, dhe ishte bashkëpunimi me Kinën, dhe në këtë kohë në 73-shin, 74, pra është koha ku kemi Kinën aty dhe pasen e do të ndajemi edhe nga Kina. Dhe po le ta themi qëndrestarët e vërtet, regjimi ose i kishte pushkatuar, ose burgosur dhe ose zhdukur fare, që në pas vitit 44-45 deri në fillim ose mes në viteve 50. Pra kishte rënd një loj qetsie, kushdo që është kunder e marri me rasin burg. Dhe pas tani aty në burg, në një ndër burgjet më famkeqe, që ishte Spaçi, shoqëruar pastaj pra nga Bureli dhe Qafthana, aty në burg një grup burrash rezistojnë edhe ngrenë krye në një farë mënyre, nëse kjo do të merrej vesh, nëse atëherë do të kishte rrjetet sociale, nëse do të kishte media që ky lajm të qarkullonte, besoj unë ona do të ishte tjetër, po patjetër. Qënd shumë i madh, sepse do ta kishte marrë vesh shumë më tepër qytetar. Dhe do thoshin, wow, ne mund të ngrihemi, ne mund të bashkoheshim, patjetër, patjetër, sepse le të kujtojmë që pas kësaj ndoshta edhe Amina na ndihmon me faktet, sepse tetit burgosur morën rindënime mbas kësaj revolte, katër prej tyre që shtam u ekzekutuan. Në 74-ën, një vit para pas revoltës, në këtë burg kishte 500 të dënuar, ndërkohë 4 vite më vonë, në 78-ën, numri u shtua në 934 të dënuar politik. Pra, imagjino se çfarë reagimi ka represioni. Po, represioni ishte shumë i lartë. Ishte shumë i lartë. Ne na mbetën te disa skica që tregojnë pikërisht këtë moment me mirëkuptimin e Jonilës. Besoj Jonila mund të vijojmë pak me disa skica se na mbetën pikërisht gjatë kohës që po do lidheshim dhe së bashku, kështu që për ta bërë pak më interaktive. Lidhet fakt edhe me këtë edhe lidhet pikërisht në këtë moment. Po, lidhet pak me momentin e dhunës, sepse mbas revoltës Spaçit dhuna u shtua në kamp burgun e Spaçit dhe sidomos
terrori për të plotësuar norma. Dhe në këtë moment këtu jemi me një skicim të një momentit kur një burgosur nuk arrinte dot ta bënte normën. Pra ai kthej me detyrim, edhe pse mund të ishte i smur, kthej me turnin tjetër që vinte për të plotësuar normën. Momenti tjetër është kur ata lidheshin në shtyll. Shumë të burgosur që nuk refuzonin të ktheheshin të bënin normën, pra ishin të smur, mbaheshin të lidhur dhe 12 orë në shtyll, në të ftohtë, në mund të ishte minus 12 orë. Mund të ishte minus 20 gradë, minus 25 gradë, në spaqë shumë ftohtë në dimër në acar. Pastaj është një moment tjetër prap që ata e kthejnë me detyrim një të burgosur që s'ka plotësuar normën për të bërë normën dhe pjesa tjetër e dënimeve, pra mbasi ata kalonin nga pjesa e minierave në kamp, ata futeshin dhe dënoheshin me biruc. Biruca zgjaste kryesisht 30 ditë. Në momentet e fundit, pra të këtyre skicave janë të gjitha momente nga biruca. Pal Zefi ka qenë në biruc. Ka qenë në biruc momentin kur plasi revolta. Pra ai shokët e tij shkuan e liruan dhe nga nisi, e liruan dhe u ngritën të gjithë bashkë. Dhe ka qenë për një muaj në izolim në një qeli, në momentin që u hap dera pra nga gardiani për të komunikuar se kishte përfunduar vuajtja në izolim, ai largohet me vrap nga roje dhe hipon në taracën e repartit, le të themi, duke mbajtur një shufër hekuri në dorë, duke kërcënuar se të godiste çdo gardian që i afrohej. Dhe ky mbase është momenti më. Ky është momenti ku ka nisur revolta. Dhe nga ai moment ata janë bërë të gjithë bashkë dhe i kanë përzën rojat. Pra të gjithë pjesa e armatosur e komandës ka dalë jashtë rrethimit ku ishin burgosurit dhe kampi duhet thënë që për 3 ditë deri kur u shtyp revolta ka qenë në dorën e burgosurve. Pra ka qenë vërtet ishin brenda telave, por ato ishin të lirë. Pra të lirë brenda telave mund t'i quajmë. Dhe revolta nisi nga ai moment. Po, një çast se duat pyesë Jonilën. Tani ta politikanët që mund të kenë shpëtuar nga koha e regjimit komunist dhe që janë akoma në politikë, le të themi se që kanë lidhje me politikën, kur dëgjojnë këto historitë dhe kur dëgjojnë se si kanë vuajtur kaq shumë njerëz familjar të afërm, mundet akoma këta të jenë pjesë Jonila e këtij sistemi? Mundet, është normale? Ne konsiderim me pak sondazhin, po, mund ta kujtojmë me sondazhin se ne sot kemi dhe një sondazh shumë të rëndësishëm që bëjmë pyetjen a është pastruar politika shqiptare nga e shkuara komuniste? Është e kotë ju themi përgjigjet e sondazhit sepse 90% thon jo, vetëm 10% thon po, kështu që është e qartë që njerëzit nuk besojnë që është pastruar politika shqiptare. Po Jonila. Jo, në fakt, ajo që bën përshtypje është që nuk pati përveç presidentit që ne kishim ftuar aty, ishte i ftuar Inderit, dhe përfaqësuesve të komunitetit fetar, që edhe kjo ishte për herë të parë ndodhte një organizim i tillë, nuk pati asnjë mesazh nga kryeministri dhe nga krerët e tjerë të qeverisë, ministra, të cilët sikurse ne i kemi parë për edhe për gjitha festat në të cilat festoheshin gjatë regjimit komunist, bëjnë, po themi, Twitterat e tyre, mesazhet e tyre, këtu absolutisht asgjë. Pra ky është mesazhi që ne marrim si shoqëri, pra kemi një klasë politike, kemi një klasë politike, sidomos qeveria sot, e cila të shkuarën përpiqet ta harroj, sepse ajo lidhet në mënyrë automatike nëse ne flasim për qëndresën, për revoltën e spaqit, për katër të ekzekutuar, eshtrat e cilve nuk janë gjendur, për vjetra ridënime të tjera, nëse flasim për këtë do të flasim automatikisht për regjimin komunist, për mënyrën se si nuk u ndëshkuan fajtorët, persekutorët në fillim të 90-s, pasi nëse do të ndjekim procesin e ridënimit të burgosurve, kush mori pjesë aty, kush ishin hetusit, kush ishin gjyqtarët, ne do të na çojnë tek emrat dhe figurat të cilët kanë qenë në krye të gjykatës, të zyrave avokatore, vazhdojnë të jenë edhe sot emra të nderuar që edhe media i fton aty. Pra, në një farë mënyre nuk është se kishim jo vetëm ndjesë publike, por nuk kishim absolutisht nuk kishim një ndryshim të elitave, si në politik, ashtu edhe për sa i përket le ta themi trupi gjyqësor deri tani. Kanë të drejtë qytetarët kur thonë pra kur kanë një perceptim të tyre që nuk është se ka ndryshuar gjë dhe shumë politikanë të cilët ndër vite janë përpjekur që ta përdorin dhe ta shfrytëzojnë këto të shkuarën, po themi vetëm për agendat e tyre personale politike. Me për ta përforcuar pikërisht që ti po thua, sepse edhe nga disa fakte dhe shifra interesante që ju keni nxjerrë, edhe kjo tregon shumë për te bulku të spaqit, por nëse do të flasim për kohën e komunizmit dhe për kampet e përqendrimit, në kujtojmë që 59.000 gati po themi 60.000 është numri shqiptarëve, po në kampet e përqendrimit, 984 shqiptar kanë humbur jetën në Burgje, nëse regjia më ndihmon me grafikën, dhe 6027 shqiptarë
shqiptar janë vrarë gjatë regjimit komunist. Pra këto janë shifra, po në fakt janë jetë njerëzish që ju keni faktuar, i keni dëshmuar, edhe që është mirë që mbase ta kenë këtë tabel për para syve shumë njerëz të tjerë pastaj që nuk e kanë kuptuar se çfarë kanë ndodhur. Ajo më vjen keq Aulona është në fakt në shkolla. Ne kemi bërë një sondazh të ngjashëm nëse dinë nxënësit e shkollave dhe më shumë mësuesit, e kishim edhe për mësuesit. Nëse mësuesit e dinë numrin e viktimave, nëse ata e njohin raportin e spaçit, nëse ata dinin data, pra ne u dham data në anketën që kemi bërë para 2 vjetësh, çfarë është 21 maj, ose data të tjera, absolutisht asnjë njohuri. Hiç mësuesit e Rrëshenit, le ta themi, pra të cilët e njohin te zona e tyre, por në gjithë Shqipërinë e vetmja datë që ata. Pse mendon që është, mendon nuk dua ta shtyp këtë bisedë në ujëra që nuk do donte askush, po mendon që është e qëllimshme? Ka disa dimensione. Njëra është patjetër e qëllimshme nga politika pasi në çastin që nuk mban përgjegjësi, pra dikush duhet mbante përgjegjësi për atë që ndodhi për 45 vite. Dhe politikanët, pra gjitha qeveritë, nga 92-shi deri sot ose nga 91-shi deri sot, kanë qenë ato të cilat duhet mbanin përgjegjësi që t'i jepnin qytetarëve shqiptar ta ndalin shapin nga sheqeri, të tregonin kush janë viktimat. Duke i treguar jo thjesht me lista, ato janë të botuar tek enciklopedia e viktimave të komunizmit që Instituti i Studimit të Krimeve ka publikuar, por te një memorial qendror këtu në Tiranë, sheshi është mjaft i madh. Më tragjike janë fakt që mungon një memorial qendror i madh që të përkujtojë të gjithë viktimat e komunizmit dhe që do duhet të ishte në fakt për shkak të historisë shumë vjeçare, shumë i dukshëm. Të gjithë emrat duhet të ishin aty, sikurse ne duhet të njihnim edhe emrat e përsekutorëve. Ne u përpoqëm, nëse i kujtohet, un kam qenë te ju, u përpoqëm me ekspozitën tonë përpara pak vitesh, përpara 2 vjetësh, fytyra e diktaturës, ku kishim listën me 186 emra të përsekutorëve ose të atyre të cilët kanë qenë të përfshirë në arrestime, vrasje, gjykime, krejt pa drejtë. Mirë, nuk është se pati një interes shumë të madh nga shoqëria për të ditur më shumë për këtë, kështu që ne si shoqëri duhet reflektojmë sidomos për hir të brezit të ri, i cili rritet pa kujtesë dhe i cili në thelb nuk e kupton nga ka ardhur. Se jemi këtu sot dhe me siguri që as nuk e kupton tamam dhe as nuk e di ku do shkoj Shqipëria nesër dhe ndaj dhe me rrugët e emigrimit. Aty ka patur dhe një dokumentar që është faqur për ta kujtuar pak, ne përmendëm do të ditëshim Ergys Mërtirin. Po jemi në minutat e fundit të kujtojmë revolta që tronditi diktaturën, kështu që është dhe ky një tjetër aktivitet dhe natyrisht edhe këto skicat që na prezantoi Amina. Kujtopikal, falenderojm dhe Kujtopikal. Po kujtojmë pak edhe realizuesin e këtyre skicave me shkollën. Po ekspozita u realizua nga Kujtopikal, kemi dhe një koncert memorial në datën 30 dhe u niftoi hyrja është e lirë në katedralen ortodokse në Tiranë në orën 7. Fiksojeni këtë datë dhe skicat do të ndjehet, ekspozita do të jetë edhe përveç se aty edhe në disa shkolla në kryeqytet. Për respekte për gjithë punën e bërë me skicat, ishin vërtet një punë më të mirë të punës. Falenderoj artistën Nina Elezi që e bëri të mundur të realizuar. Por dhe Nilën e cila gjithmonë është në qendër të këtyre aktiviteteve me gjithë kontributin që ajo jep, unë e di që ka akoma shumë punë për të bërë. Dhe sa më shumë flitet natyrisht. Ishte një aktivitet si thash me shumë partner. Do doja që të falenderoja aty Dom Gjergjin që ishte koordinatori Diocezën Rrëshen dhe Bashkinë e Mirditës, që ishin mikpritësit në një farë mënyre, dhe të gjithë institucionet partnerët, miqtë dhe kolegët e mi që e bën të mundur, pasi vetëm bashkë mund t'ja dalim për të bërë. Jemi në fund. Jemi në fund, po ti e di që unë si mistres që jam, duhet ta bëj një pyetje për çështjen e këtij mozaikut të Muzeut Historik Kombëtar. Ka një debat shumë të madh, po një koment shumë të shkurtër. Ti e mban mend që në 93-shin kur u hoqa ylli shumë përfolur që ishte në qendër ylli komunist. Tani ka një debat të madh nëse duhet të jenë këto objekte të ndryshuara apo nuk duhet të jenë. Shkurt, vetëm në 1 minutë, si mendon? Unë kam bërë një koment mbrëm, bon, pasi u lirova nga punë, kam bërë një koment në cilën jam e qartë në atë që unë them të paktën, pra se cili për nesh ka mendimin e vetë, që në fillim fare, për mendimin tim asgjë nuk duhet ndryshuar, unë jam për të ruajtur gjën ashtu si kurse është, as hylli nuk duhet hequr dhe as libri nuk duhet ndryshuar, por mozaiku duhet hequr për mua, duhet zhvendosur dhe duhet futur brënda në Muzeun Kombëtar,
në mënyrë që të shërbente, pra të shërbente brezave të rinj, të gjithë rinjve që do vinë aty për të parë se si ju shplat truri popullit shqiptar për 45 vite, duke i treguar atij sipas atij mozaiku të vërtetën që regjimi donte, regjimi donte që të tregonte atyre, pasi aty le ta themi mungon mbretëria, mungon gjëra të tjera, nuk është ajo historia e Shqipërisë. Nuk është vetëm një pjesë, një segment shumë i shkurtër i historisë së Shqipërisë. Pra unë do isha jo për manipulim të historisë, por përheqje të mozaikut dhe vendosje që mbi 80 brenda Muzeut Kombëtar ku se tani me 1 milion euro i dashur Drini që Bashkimi Evropian ka shpenzuar, këtë mozaik ishte bërë burgu i Spaçit. Që është rënuar, ishte tani ne të mbaruam emisionin, po kjo është tema dhe ka pro dhe kundër dhe natyrisht tem nuk mbaron asnjëherë. Kështu që Mila, në vërtet falenderoj që u bëre pjesë e jone, natyrisht komplimente për punën që bën edhe admirimin gjithashtu, kështu që shihemi dhe ditë mbar të dyjave.